Nëse do i referohemi statistikave dhe numrave, unë kam bindje absolute që Sali Berisha dhe Ilir Meta në radhë parë nuk garojnë me Partinë Socialiste. Partinë Socialiste e kanë aleat ata Edi Rama. Njeriu që mbështet më shumë ata dy është Edi Rama. Ata e kanë luftën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Koalicioni i sotëm ishte një koalicion për rrëzimin e qeverisë Washingtonit, qeverisë Londrës dhe partive popullore. Nuk që një koalicion për rrëzimin e Edi Ramës. Ata e din shumë mirë që nuk mund të fitojnë pushtet në Shqipëri duke qenë luftë me Amerikën. Ata shohin ëndra me sy hapur, thonë do bjeri Bideni, do bi një republikan, do shta ati republikanit, do i bëjmë një sponsorizim, t'i japim një lek që t'jetë me ne, do shta në Londër, do ketë një luftë në Europës, do i kenë mëndjen të ne dhe atëherë mund të përfitojmë diçka. Por në një situatë normale, lufta me Amerikën nuk e fiton askush. Nuk e fiton askush edhe ata që kanë qenë aleat Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Të kesh qenë para 30 vjetësh mik i Bushit, siç pretendon Berisha, nuk do të thotë që do të jesh mik i përjetshëm i SBA-s. Mik i Bushit mund të ketë qenë dhe Saddam Husseini, edhe Kadafi, po u ekzekutuan nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mik me amerikanët janë kur amerikanët kanë interesa geopolitike të këty dhe kur ti i pajtohesh me interesat amerikane, kur ti i ndesh amerikanëve, edhe si kur ti esh fëmi me dy nëna nga, me dy babalar nga Shqipëria dhe nga Amerika, nuk mundet që të fitosh luftën me ta. Pra, unë mendoj që ata janë listën e zezë dhe kanë për ta humbur luftën me amerikanët.